ka te di që kjo furë rotulluese këtu në minierën mim në Golesh nuk është në funksion. Madje as punëtorët të cilët kujdeseshin për mirëmbajtjen e saj nuk janë më në krye të detyrës, kjo për shkak të ndërpirjes së punës së 23 punëtorëve. Vendimin për këtë e ka marrë Agjencia Privatizimit të Kosovës, e në shenjë pakënaqësi për këtë vendim punëtorët janë në grevë që nga data 29 dhjetor. Besart Hoxha, punëtor në këtë minierë, tregon se sa vështirë do të jetë tani për të, me që familja e tij varet nga paga mujore që merrte. Për neve më vështirë s'u shon. Krejt prej sajna i nënvar, si une, si kolektemi, si krejt tjert. Për ta shpresëm një shpresë, më na vanë ose më na këthy një vendim, më na bo për neve. Si pas menagjirit të minierës, arsyet e AKP-s janë të paqëndrueshme, e që më të dëmtuarit janë ata. Shkoqet që i kanë përmen AKP-ja, kinëse se nuk kemi afarizëm. Por, për ne, si menagjment që jemi, për edhe për punëtor që punojmë këtu, kjo nuk është e vërtet, sepse ne kemi kontrat me një punë krysh. Duke pasur parasysh edhe moshën e shtyrë që shumica e punëtorve kanë, ky vendim po i bën të ndjehen edhe më të thyer. Hasi tregon edhe ankesat që janë kanë drejtuar institucioneve të vendit. Ankesa kemi dërguar që prej datës 28, e deri me sot, ju kemi drejtu të gjitha organeve. Ju kemi drejtu edhe Kuvendit Kosovës, edhe Qeveris, edhe menaxhmentit, edhe bordit, kur farë përgjigje nuk kemi. Si pas funtorve dhe drejtuesi i kësaj miniere, ka dhe ndorheqje për shkak të këti vendimi, e që nuk i ka vizituar askush nga institucionet vendore deri më tani e pohon një tjetër punëtor. Kësha lu që këta punëtor më këthy në vendet punës se kemi mujt me dhe me egzistu, kemi materiale, kemi koncentrate, kemi stene, kemi mujt me egzistu. Nuk është shumë e madhe punëtorve, 23 vetë. Ndërkohë, televizioni ka provuar të marrë një qëndrim nga Agjencia Privatizimit të Kosovës për këtë vendim, mirë po këta të fundit nuk kanë qenë të qasshëm.